playmakeri amerikan DeMarcus Stokje, juniori, por sa ardhën në Lipjan, ka shkëlqyer në ndeshjet e ditë të para dhe ka fascinuar me performancat individuale për kundër humbjeve të ekipit të tij. Kundër yllit ishte fenomenal me 36 pikë të shënuara prej tyre 7 treshe, ndërsa pati edhe 5 asistime, 4 kërcime e 3 topat e vjedhur me indeks prej plus 27. Ndërko kundër Aovecit ishte edhe më i zjarë pasi i munguan vetëm 3 kërcime për triple-double. A i duelin kundër vreshtarve e përmbylli me 2 shifror të 2 fisht prej 22 pikëve 10 asistimeve, kërceu 7 herë dhe vodhi 2 topa, duke realizuar indeks prej plus 21 dhe me indeks mesatar prej plus 27. Dhe 4 ishte playmakeri më i mirë këtë javë në Super League. Fundori më i mirë gjatë kësa jave, kur u zhvilluan 2 gjirë, shpalet Valon Bunjaku i Golden Eagle Yllit, i cili po vazhdon të shkëlqej në fanelën e re. Gjatë mes jave, sa i realizoi 14 pikë, 8 asistime, 4 kërcime, me efikasitet të shkëlqyeshëm prej 75% nga loja, për 2 pikë dhe 100% nga gjuajtjet e lira, me indeks prej plus 21. Kurse në derbin kundër Trefjes, ishte lideri skuadrës me 20 pikë, 7 kërcime, 4 asistime e 4 topa të vjedhur, dhe kjo i siguroi indeksin e vlefshmërisë prej plus 27, apo mesatare totale prej plus 24, me çka shpallët fundori më i mirë i javës. Në pozitën e Alos, fantastik ishte Malcolm Canada i Ponte Prizrenit. Ai luftoi i vetmuar kundër Prishtinës dhe me 29 pikë, 5 kërcime, 5 asistime si dhe 4 topa të vjedhur, realizoi indeksin prej plus 27, ndërsa kundër Feronikelit ishte edhe më fantastik. Në përballje me Niklin, Canada për pak nuk realizoi triple double, me 2 shifror të 2 fisht prej 31 pikë e 11 kërcimeve, duke shtuar 8 asistime dhe vjedhur 3 topa, me efikasitet të hatashëm prej 75% nga loja për 23 pikë, ai arriti indeksin e jashtëzakonshëm të dobishmërisë prej plus 45 dhe me mesatare prej plus 36, të javë ishte aloja më e mire Superligës së Kosovës në basketbol. Alo qendra më e mirë këtë javë është amerikani Tarik Bridgman i Bashkimit. Në fitoren e portokallëzinjëve kundër Trepçes, Bridgman realizoi double-double prej 18 pikëve 11 kërcimeve dhe shpërndau 3 blokada, ndërsa asistoi edhe 2 herë dhe me indeks prej plus 25 ishte alo qendra më e mirë këtë javë. Dhe pashën e kësa jave përmbylli me gigantin e Sikal Prishtinës dhe fuqin dominuese nën kosha, Faro Ali Hoxhiqin, i cili ishte figura kryesore në dy fitore të Sikal Prishtinës kundër Pontës dhe Pejës. Gjatë mes javës kundër Prizrenasve, Ali Hoxhiqi shënoi 19 pikë, 9 kërcime, asistoi 4 herë dhe vodhi 3 topa, duke arritur indeks prej plus 27. Kurse në super derbin e elitës së basketbollit kosovar të zhvilluar të shtunën brama në Karagaç, Ali Hoxhiqi pati indeks edhe më të lartë prej plus 29, pasi kontribuoi me 21 pikë, 9 kërcime, 4 asistime dhe 3 blokada, andaj me një mesatare të indeksit prej plus 28. Këtë javë ishte fuqia dominuese në zonën e ngjyrosur apo drejt këndësh. Adhurues të basketbolit, duke marrë parasysh jo vetëm performancat individuale, por edhe rivalet dhe rëndësinë e ndeshjeve të zhvilluara këtë javë. Lojtari më i mirë i xhirove 2-3 shpallët Faro Ali Hoxhiqi, qendra dominuese e Sigal Prishtinës, që ishte figurë kryesore dy fitoreve rresht pas disfatës nga Rahoveci në start. Me një mesatare prej 20 pikëve e 9 kërcimeve, 4 asistimeve, 2 blokadave dhe 2 topave të vjedhur për ndeshje, si dhe me indeks mesatar prej plus 28 nga dy ndeshjet e zhvilluara, Ali Hoxhiqi është lojtari më i vlefshëm i kësaj jave në asist.